Nora, ti me shumë lehtësi e the pas suksesit që ka tregu presidenti Vjosa Osmani, nuk mendoj si ti që ka tregu sukses. Përkundrazi, vitin e fundit ju referova? Po, edhe vitin e fundit, përfshirë dhe vitin e fundit. Nëse tash nashta ti ki drejt, nashta se cili ka... Se cili për shprehim to, thënë po, është të vërtet që u kriju një percepcion përgjithsisht tek njerëzit si presidente suksesshme, sidomos, pasi që u pa që Vjosa edhe Albini si kanë punë të mirë në mi veti. Dhe këta partit opozitare, sidomos PDK-e që në mjeshtët propagandës, ata tash fillun me ngrit figurën e Vjosa Osmanit për me e dëmtu Albin Kurtin. Natyrisht kjo është krejt në kuadër okej. A është strategji e fort kjo? Kjo është strategji shumë e fort, veç që është edhe e kanë provu PDK këtë strategji në Mitrovic, kur kam qenë unë kundër kandidat në vitin 2013, edhe u paraqit Agim Bahtiri si kandidat i AKR-s, krejtësisht i panjohur, krejtësisht anonimus për publikun, edhe PDK-ja e cila në zgjedhjet e kalume, 4 vjet më parë në 2009, i kisha fitu zgjedhjet e i vodhën zgjedhjet edhe dishin krejt ato, tash më shishin mu si kundërshtarin kryesor. Edhe për me më luftu mu, natyrisht, ata fillun me rrit Agim Bahtirin. Dhe më thonë, me thonë biznismen i fuqishëm, ane i knejtën, edhe krejt propaganda e PDK-s ma shumë i livdojshin Agim Bahtirin, se so Avni Kastrautën që kishin kandidat dvetin. Sepse dëshin që me më shkathru mu. Dhe kur ti e livdan jo kandidatën tanë, po kandidatën kundërshtar, propaganda është shumë efektshme. Edhe ahe Agim Bahtiru fuqizu aqë shumë, se që ju që mujti mu, po e mujti edhe PDK-n, sepse kur dolin balotaj, tash janë nisën ata me folë kundër tina, thëshin që PDK-ja për ranë tash, e më këtanë, se si bëse ke më kërkush, edhe a i fitoj zgjedhjet edhe i mbajti 2 mandate, thjeshtu i shfrytzu që soj, kështu që, këta, po më dojnë këtë rast, prap po përdoret njëta strategji me Vjosën për me rëzu Albinin, mirë po më duket pak ma të kujdeshëm, po janë se kanë përvojnë e kalume edhe sa herë po më dhe po njerë po e fryjnë Vjosën për me shkathru Albin, po tani prap po i qepojnë Vjosës. A për me ndërprej, profesor, këto vish një pytje me tabu. Nëse nuk konsiderohet që zonja Osmani nuk ka performu mirë në arenën ndërkombëtare politikisht, atër ku është frika e Zotit Kurtit që nuk e kandidan zonja Osmani? Frika e Zotit Kurtit unë e kam sfigu para 2-3 muaj ditëve, sepse ajo mandati i saj dytë, edhe në mandat, tash për shumë, ajo për me marrë me të mirë Albinin, ja ka caktu datën që i ka konvenu, ka bo krejt thët veprimet cilat e ka livdu edhe Albinin qeverin nuk ka kundërshtu, sepse i kanë vy votat për mori zgjedh presidente. Po nëse do të zgjedhë edhe i herë, ajo mos herën e tretë s'ka drejt më zgjedhë me kushtetut. Edhe ajo duke qenë se ka ambicje politike, së është e rejën, e natyrshëm që ajo do të përgjegjësisë të terrenin për mi fitu zgjedhjet pas ta kryen mandatën e dytë. Po dhe që tash e ka një farë atmosfere gjatë mirë që me fitu? Po ndryshe, tash e ka pak ma kthejtrat e preme, po ndryshe nga pozita presidentit, ajo kish pas mundësi me sulmu të në kohën kryeministrin, kish pas mundësi duke marrë parasysh që ajo nuk është as pak patriote, edhe në aspektin e jashtëm plotësisht me klipsu Albin Kurtin, me thur intriga kundër tina në skenën e jashtme politike, pa çka që ato intriga kishin mendim tu edhe vendin, edhe në brenda këtu për shembull e kishim në prokurorin që ja kishti ministrat në borg Albin Kurtit, se ta nuk janë pa gabime, nuk janë NJ, edhe në kështu pak me nis me gërryje, mund është me nëzomi shtiton në burgës.
pe atyne që do më thonë urën e ibret si nëse pat një postem që është duket ura shtramt. Do më thonë, edhe nëse nga aspekti statik mundet me qëndru, nëse mundet me mbind në inxhinjer, nga aspekti estetik është një shëmti. Në ki urën taman që është urat, dhe ki këtë urën poshtë që është një kram ma nalt, një kram ma poshtë, plëtsisht duket shëmti. Po, do më t'i kthehem kësaj temës. Ajo kish mujt me dëmtu shumë,